Mirë kemi rikthyer sërish drejt për së drejti. Sot është afati fundit i regjistrimit partive rrethorve rreth mbrëmjes për sa i përket për zgjedhjet lokale të 4 gushtit për bashkinë e Himarës. Dhe do të marrim më shumë detaje në raportimin e koleges ton Daniela Maloku, e cila ndodhet pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në orën 16:00 mbaron edhe afati i regjistrimit të partive. Ende me sa duket Partia Demokratike nuk është regjistruar, ndërsa lista e partive që kanë depozituar kërkesë për të regjistruar për zgjedhjet lokale për bashkinë e Himarës më 4 gusht deri tani, pra Partia Socialiste ka depozituar kërkesën për të regjistruar, Partia e Lirisë, Partia Republikane, Demokristianët, Balli Kombëtar, Bashkim për drejtat e njeriut që është PBDN-ja e zotit Dule dhe Fryma e Re Demokratike e Sali Sheut. Pritet që ende, pra deri në orën 16 të shafati fundit, Partia Demokratike pra do të regjistrohet apo jo. Por çfarë po ndodh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe nëse përfundon afati, çfarë pritet të ndodh me Partinë Demokratike, pra ku afati fundit është deri në orën 16:00. Përshëndetje Daniela. Nërtil të përshëndes, në fakt deri në orën 16:00, Partia Demokratike do të depozitoj kërkesën e saj për të regjistruar si subjekt zgjedhor në zgjedhjet e 4 gushtit për bashkinë e Himarës. Tashmë po themi si pas ekspertëve të Partisë Demokratike me cilët kam komunikuar për gjatë këtyre minutave të fundit, më kanë konfirmuar që po bëhen vetëm detajet e fundit të formale, po themi të kërkesës që do të depozitohet në Komisionin Qendror të zgjedhjeve si pas afateve të përcaktuara në fakt nga kolegji zgjedhor për zgjedhjet e Himarës, teksa po themi afati është ora 16:00 e ditës sotme, kur të gjitha partijet politike të cilat do të kandidojnë si subjekte politike apo si koalicione në zgjedhjet e 4 gushtit në bashkinë e Himarës do duhet të regjistrohen. Sikurse e përmendët edhe ju, janë në total 7 parti politike të cilat deri në këto momente janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të kandiduar në bashkinë e Himarës, por ajo që është interesante sa i takon partive të cilat kanë depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në Ertil kërkesën e tyre për të regjistruar në zgjedhjet e 4 gushtit, është fakti që tashmë duket se koalicioni opozitar do të jetë më i gjerë, pra krahas PBDN-s, Partisë së Lirisë dhe Partisë Demokratike, e cila pritet të depozitojnë orët në vijim kërkesën e saj, të cilat kanë përbërë po themi koalicionin Bashk Fitojmë në zgjedhjet e 14 majit të vitit të shkuar, duket se për garën e Himarës, koalicioni opozitar do tjetë më i gjërë, pasi si kurse e përmondëm edhe pak më herët kanë shprehur pra kërkesën e tyre për të kandiduar në zgjedhjet e 4 gushtit edhe partitë të tjera opozitare, siç është Partia Demokristiane, Balli Kombëtar apo Partia Republikane e Fatmir Mediu, të cilat me gjas do të jenë pjesë e koalicionit opozitar për bashkinë e Himarës, pra koalicion i cili pritet në fakt të drejtohet nga Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha, tashmë që edhe gjykata e apelit ka folur për çështjen e vulës së Partisë Demokratike, ndërsa po themi do të mbetet për të parë nëse emër i këtij koalicioni do të vijojë që të jetë Bashk Fitojmë apo nëse opozitarët do zgjedhin një tjetër emër për të kristalizuar edhe koalicionin e tyre. Duhet kujtuar që teksa ditën e sotme përfundon afati për regjistrimin e subjekteve politike që shprehin dëshirën për të kandiduar në zgjedhjet e 4 gushtit për bashkinë e Himarës, do të jetë data 24 korrik, ora 12:00, kur do të jetë afati i fundit që opozita të depozitoj kërkesën e saj për regjistrimin e koalicionit, pra si Partia Socialiste tashmë ka zgjedhur që të kandidoj e vetme me kandidatin e saj Vangel Tavo, ndërsa opozita e cila do të jetë pra pritej që të jetë i vetmi koalicion zgjedhor për garën e Himarës për të po themi kandiduar kandidatin e saj Petro Gjikurin, ta depozitoi brenda datës 24 korrik kërkesën për koalicion, ndërsa më pas data 25
do të jetë data kur formalisht do të regjistrohen edhe dy kandidatët, pra Angel Tavo i Partisë Socialiste dhe nga ana tjetër Petru Gjikuria i opozitës, kandidati dal, po themi nga radhët e PBDN-s, por që do të përfaqësoj të gjithë opozitën, ndërsa fushata për Bashkinë e Marrës në Ertil nis në datën 27 korrik, do të kenë afro një javë palët kohë për të bërë fushat zyrtarisht, sepse tashmë sikurse kemi raportuar dhe sikurse kemi parë edhe nga bashkia e vogël e i Marrës, po themi kanë ardhur edhe në Tiranë lajme për takime të ndryshme që ka zhvilluar qoftë Petro Gjikuria por qoftë edhe Evangjel Tavo, por edhe po themi ato takimet jo zyrtare që janë zhvilluar nga të dy kandidatët, por zyrtarisht fushata do të nisë në datën 27 korrik, atëherë kur edhe do të kemi mundësi të ndjekim takime zyrtare të dy kandidatëve, që zotit Tavo qoftë edhe Petro Gjikurisë. Po në Ndërkohë që besoj shumica, jo shumica, por partitë aleate, pra të koalicionit opozitar, do të synojnë ato që quhen mandatet për këshillin bashkiak, pasi janë shumë të rëndësishme, pavarësisht se kuptohet që betejë bëhet në radhë parë, pra për kryetarin kush do të shpallet fitues. Atëherë betejë sigurisht në 4 gusht do të bëhet për kryetarin e bashkisë së Himarës, pra sikurse e theksova tashmë janë zyrtarizuar edhe emrat e kandidatëve, të dyja palët i kanë shpallur kandidatët, edhe pse zyrtarisht fushata nis në datën 27 korrik, tashmë janë të po themi publikuar edhe emrat e kandidatëve, madje të dy kanë nisur edhe qoftë takimet e tyre, qoftë edhe reagimet në rrjetet sociale, Evangjel Tavo i Partisë Socialiste dhe Petro Gjikuria i opozitës, gara zhvillohet për kryetarin e Bashkisë së Himarës, duke qenë se po themi pavlefshmëria e mandatit të Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës në datën 14 maj të vitit 2023, kur edhe u mbajtën për herë të fundit zgjedhjet në Bashkinë e Himarës, pra janë po themi tashmë është fakt edhe pavlefshmëria e mandatit të Fredi Belerit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet mbahen për vakancën e krijuar të kryetarit të Bashkisë së Himarës, që aktualisht po themi drejtohen nga njëri prej nën kryetarëve, por që në këtë mënyrë merr fund edhe saga e kësaj bashkie, kryetarit të Bashkisë së Himarës, pasi duhet kujtuar në Ertil që Fredi Beleri u zgjodh kryetar i Bashkisë së Himarës nga burgu, pra ishte arrestuar vetëm 2 ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve të 14 majit, por nuk e ushtroi asnjë ditë mandatin e tij të kryetarit të bashkisë për shkak se as nuk u betua dot, dhe tashmë që edhe vendimi për dënimin e Fredi Belerit mori formën e prerë, edhe mandati ju hoqë nga institucioni i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që në 4 gusht jo vetëm zgjidhet, po themi, kryetari i ri Bashkisë së Himarës, por merr fund edhe një sag e gjatë e përpjekjeve të dyja palëve, qoftë opozitës, qoftë mazhorancës, për të mbajtur drejtimin e Bashkisë së Himarës. Po.